Divorci mes princit Leka dhe aktores Elia Zaharia nuk ka shkuar paqësisht. Princi pretendon se është sulmuar nga ish bashkëshortja dhe ish vjerri i tij në ambientet e oborrit mbretëror. Për këtë ai ka paraqitur denoncim në polici, por edhe ka kërkuar urdhërmbrojtje. Ngjarja ka ndodhur në 5 mars, ku sipas denoncimit, ai shkoi për të takuar vajzën që jeton me nënën e saj, por në moment aty ndodhej edhe vjerri, Gjergj Zaharia. Në kalzim shtohet se fillimisht Leka është përballur me sulm verbal e më pas është goditur me sende të forta. Dyshohet me një skulptur druri. Në tentativë për të mbrojtur është dëmtuar edhe në krah, për të cilin ka marrë edhe ndihmën mjekësore në spitalin Nën Tereza. Për denoncimin e bërë është kërkuar edhe ekspertiza mjeko-ligjore, ndërsa thuhet se princi nuk i është përgjigjur ngjarjes për të shmangur dhe momente të vështira në sy të vajzës 3-vjeçare. Leka Zogu dhe Elia Zaharia janë në proces divorci, ku gjykata ka caktuar datën 18 mars si seancën e pajtimit mes palëve, por duket se pas kësaj ngjarje do të konsiderohet misioni vështirë. Procedura më tej do të vijojë edhe me përballjen në gjykatë mes palëve. Më herët është deklaruar se çifti për një periudhë të gjatë kishte konflikte, duke kaluar në veprime ligjore për ndarjen, ndërsa prej pak ditësh flitet për një tjetër lidhje dashurie të princit Leka.